Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, ju faleminderit që jemi bashkë sot në një ditë të rëndësishme kur kemi marrë vendime shumë të vlefshme për të gjithë qytetarët e Republikës në mbledhjen e 273 me radhë. Natyrisht që lajmi i parë është se buxheti për vitin 2026 do të jetë rreth 4 miliardë euro, nga të cilat çereku apo përafërsisht 1 miliard euro do të jenë për investime kapitale. Risi tjetër është edhe paga e 13 për të gjithë punonjësit në sektorin publik. Pra, kushdo që punon 12 muaj në sektorin publik, me qeverinë tonë në fund të vitit do ta përfitojë edhe pagën e 13. Por, jo vetëm kaq, është përfshirë edhe zbatimi i rritjes së pagës bazë varësisht nga përvoja e punës, me ç'rast kjo rritje është gjysmë pikë të përqindjes 0,5% për çdo vit përvojë pune, e më herët për 15 vitet e para përvoja ka qenë e vlerësuar me vetëm 0,25% për vit. Pra, kemi dyfishim të vlerësimit të përvojës së punës në pagën e gjithmbarshme për punonjësit. Kjo pra përkthehet në rritje shtesë për të gjithë ata të cilët punojnë në sektorin publik, gjithnjë varësisht nga vitet e përvojës së punës. Në këtë buxhet të rritur të shtetit tonë, natyrisht që parashihet edhe rritje e shpërndarjes dhe rishpërndarjes si aspekt i fortë social i programit tonë qeveritar. Përkatësisht, kemi rritjen e pensioneve, të shtesave për fëmijë, të shtesave për lehona dhe të pagesave për të rinjtë dhe gratë që angazhohen nga Super-Puna, pastaj kompletim i reformës së asistencës sociale dhe mbështetje të tjera për familjet. Kemi shtuar buxhetin për barnat esenciale, për kulturën edhe për sportin dhe gjithashtu po e rrisim mbështetjen në ndërmarrësi, në sektorin privat dhe për fermerët tanë, duke mos harruar edhe investimet në infrastrukturë publike. Është e rëndësishme të funksionojmë gjithnjë më mirë, të vazhdojmë qeverisjen e mbarë dhe gjithçka po bëhet duke respektuar dispozitat ligjore e kushtetuese. Por, ajo çfarë ndoshta duhet përmendur edhe më shumë për ditën e sotme, është fakti që, siç kemi premtuar, po i rrisim pensionet, pensioni bazik i moshës nga 120 euro sa është aktualisht, do të bëhet 150 euro dhe kjo nënkupton që 200.000 pensionistë në Kosovë do të përfitojnë nga kjo rritje substanciale. Para 4 viteve e gjysmë, kur kemi ardhur në detyrë, pensioni bazik i moshës ka qenë 90 euro dhe për më pak se 5 vjet, pensioni bazik i moshës po bëhet 150 euro. Pra, nga 90, 150, 90 plus 60, e 60 në 90 është 2/3. Pra, rritje 67% e pensioneve përbrenda mandatit tonë qeverisës. Dhe, natyrisht, pa harruar faktin që kemi pas mbështetje nga 100 euro të njëhershme për pensionistët 5 herë brenda 4 viteve. Përveç kësaj rritje të pensioneve, kemi pasur 5 herë mbështetje gjatë 4 viteve. Kjo i bie që tash e tutje do të kemi pagën e 13 për punonjësit në sektorin publik, mirëpo pensionin e 13 pensionistët e kanë marrë në qeverisjen tonë. Pra kanë pas pension të 13, përveç se ai po rritet tani. Sektorin privat nuk do ta lëmë anash, aty punëtorët do t'i mbështesim. Ju e dini që paga minimale, kur kemi ardhur ne në qeverisje, ka qenë e dyzuar varësisht nga mosha. Nëse ke pasur më pak se 35 vjet moshë, paga minimale ka qenë vetëm 130 euro. Ndërkaq nëse ke pasur më shumë se 35 vjeç moshë, paga minimale ka qenë 170 euro. Ne e bëm 264, ne e bëm 350 dhe sot morëm vendimin për 425 euro. pagë minimale nga 1 janari 2026, ndërkaq 500 euro nga 1 korriku i vitit 2026, në mënyrë që edhe ndërmarrësit, pronarët e kompanive të mund të përshtaten në mënyrë më graduale dhe jo të përnjëhershme. Pra, kemi një rritje të pagës minimale prej 150 euro, nga 350 euro në 500 euro, por e kemi ndarë në dy faza nga 75 euro. Njëra me 1 janar të vitit të ardhshëm dhe tjetra pas 6 muajve me 1 korrik të vitit 2026. Natyrisht në fokus të qeverisjes sonë, si askush asnjëherë para nesh, janë nënat dhe fëmijët dhe pasi që kemi shtuar mbështetjen për pushimin e lehonisë në një mbledhje të mëhershme të qeverisë, kësaj radhe kemi shtuar shtesat për fëmijë, me ç'rast ju e dini që nëse një familje, një nënë ka dy fëmijë, i ka pasur shtesat nga 20 euro në muaj për ta. Ndërkaq nëse ka pasur tre e më shumë fëmijë, shtesat kanë qenë nga 30 euro në muaj. Tash këto po rriten për 50% me vendimin që porsa morëm në këtë mbledhje në 273 të qeverisë. Mbështetja që ka qenë 20 euro, bëhet 30 euro, ndërkaq mbështetja që ka qenë 30 euro, bëhet 45 euro, rritje prej 50%. Në këtë mënyrë, nëse një familje i ka pasur dy fëmijë, ka marrë mbështetje në muaj prej 40 euro për fëmijët nga 0 deri në 16 vjeç dhe tash në vend se 40 euro i merr 50% më shumë, i merr 60 euro. Ndërkaq nëse i ka pasur 4 fëmijë, i ka marrë 120 euro, 4 herë 30 120 euro, ndërkaq tash i merr 180 euro, 50% më shumë. Një familje me 4 fëmijë. Nëse i ka pasur 3 fëmijë, i ka marrë 90 euro, e tash i merr 135 euro, sepse edhe 45 euro më shumë. 50% rritje për shtesat për fëmijë anembanë Kosovës prej 0 deri në 16 vjeç. Pra, gjithashtu një lajm shumë i mirë, por le ta përmbyllim me atë që filluam. Buxheti vitin e ardhshëm rreth 4 miliard, ndërkaq bruto produkti vendor do të jetë rreth 12 miliard. Bashkë me Ministrin e Financave Hekuran Muratin, kur kemi marrë detyrën para 4 viteve e gjysmë, bruto produkti vendor që na kanë lënë paraardhësit ka qenë 7 miliard. Prej 7 miliard në 12 miliard. Rritje 71%. 71% e kemi rritë mandatin tonë bruto produktin vendor. Kjo i bjen sikurse brenda 4 viteve, brenda 5 viteve, se jemi në detyrë bukur gjatë, brenda 5 viteve një familje t'i rritet pasuria për 71%. E Kosova është shtëpia jonë. E kemi gjetë 7 miliard, vitin e ardhshëm është 12 miliard. Kësu suksesi nuk ka pas asnjëherë më herët dhe unë falenderoj të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, sektorin privat, prodhuesit e eksportuesit e tregtarët, zejtarët e mërgatën tonë, falenderoj nënat e gjyshërit e burrat e djemtë të cilët kanë kontribuar në mënyrë të përbashkët në këtë rritje ekonomike, e cila natyrisht që përkthehet edhe në rritje të buxhetit që mandej i shton shërbimet publike, mbështetjen sociale dhe gjithashtu cilësinë dhe efikasitetin e të gjitha punëve e shërbimeve që i bën qeveria jonë, qeveria juaj. Faleminderit shumë. E tash do t'ia kaloj fjalën Ministrit të Financave, Punës dhe Transfereve Hekuran Murati, e më pastaj do të mund t'ju përgjigjemi pyetjeve tuaja. Faleminderit, i nderuar kryeministër. Përveç pensioneve bazike, pra kemi edhe rritjen e pensioneve për aftësitë e kufizuara që në fillim të mandatit, se më kujtua tani, kanë qenë 75 euro. Pra nga 75 tash janë 150 që i bie rritje 100% apo dyfishim brenda për brenda mandatit. Ajo që ka vlen të theksohet edhe për një pikë tjetër të rendit ditës që ishte tepër e rëndësishme që e kishim sot në mbledhje të qeverisë dhe që u miratua ishin edhe buxheti i komunave, tri komunave të cilat ende operojnë me buxhet të vitit 2024 për shkak se nuk kishin arritur pra në afatet ligjore ta miratonin buxhetin e vitit 2025 në kuvendet komunale të tyre përkatëse. Kësisoj, meqenëse tash kemi kuvend funksional, pra është konstituar kuvendi, ne si qeveri po i procedojmë edhe një herë. këto tri buxhete, sepse herën e kaluar nuk ishin trajtuar në Kuvend sepse nuk ishin mbajtur seanca që nga data 5 dhjetor nuk ka pasur seancë plenare të mbajtur në Kuvend, pra 5 dhjetor të vitit 2024 dhe nuk janë shqyrtuar. Gjithashtu me vonesa në konstituim të Kuvendit ka qenë e pamundur që të dërgohen përsëri në Kuvend për miratim dhe tash meqenëse kemi Kuvendin e konstituar dhe funksional, ne si qeveri po i përcjellim edhe një herë këto buxhete, pra të komunës së Prishtinës, Gjilanit dhe Zubin Potokut, sepse siç e dini ato vazhdojnë të operojnë me buxhetin e vitit 2024 dhe që kanë sfida sepse buxheti i vitit 2024 nuk mjafton për shpenzimet e këtij viti dhe ato sfida shpeshherë i kemi dëgjuar që edhe të prezantohen si gjoja bllokadë nga qeveria, por që nuk është e vërtetë, sepse ka qenë mos miratimi i buxheteve në kohë. Kësisoj ne, pra si qeveri po i procedojmë edhe një herë dhe Kuvendi e ka mundësinë që në afat të përshpejtuar, pra brenda 72 orëve, prej momentit kur i pranon këto buxhete të komunave, brenda 72 orëve mund të organizohet seanca dhe që të miratohen e këto buxhete të bëhen pjesë e ligjit për buxhetin e vitit 2025. Kësisoj, këto komuna do të kishin mundësi që buxheti i vitit 2025 të vihej në dispozicion dhe të mos kenë nevojë më ta shfrytëzojnë buxhetin e vitit 2024 dhe kësisoj duke shfrytëzuar buxhetin e vitit aktual, pra edhe t'i tejkalojnë shumë prej sfidave që tashmë i kanë sa i përket pagesës së faturave që po besoj u janë grumbulluar në mungesë të buxhetit të miratuar me kohë dhe sipas afateve ligjore. Pra kjo është tejet e rëndësishme dhe nga këtu i bëj ftesë të gjitha subjekteve të tjera, pra si lëvizje Vetëvendosje jemi të gatshëm që t'i shtyjmë përpara këto, ka qenë interesi yni që t'i shtyjmë edhe në fillim atëherë, mirëpo Kuvendi nuk pati mbajtur seancë, edhe një herë po shfrytëzoj rastin t'u bëj thirrje subjekteve të tjera që të gjejnë konsensusin, të bëhemi bashkë dhe t'i shtyjmë përpara këto buxhete në mënyrë që këto komuna të mos vazhdojnë të përballen me sfidat që i kanë duke u qenë të kufizuar me shfrytëzimin e buxhetit të vitit 2024. Faleminderit. Përshëndetje, jam Valbona Bytyqi, gazetare në KTV. Kryeministër, i kam tri pyetje. E para, pse keni prit ditën e fundit, afatin e fundit për me kalu në qeveri projekt buxhetin? E dyta, ministri e përmendi që duhet konsensus politik, mirëpo si kryeministër edhe si deputet i Kuvendit të Kosovës, qysh keni me gjetë një konsensus të tillë politik pas parasysh qëndrimin që dje është shpalos në kryesi të Kuvendit, për shkak që Kuvendi nuk ka funksionale komisionet, cila është rrugëdalja që buxheti i vitit të ardhshëm me pas sukses, se pa miratim në Kuvend nuk mundet me qenë, si të them, funksional. Edhe çështja e tretë, gjithë këto vendime të paktën ose saktësisht, katër prej këtyre vendimeve që u morën sot në qeveri kanë qenë premtim i juaj si mandatuar për kryeministër të dielën. Pra katër prej pesë vendimeve që ju i keni konsideruar që do të jenë vendimet e para për mandatarin e tretë, pse nuk pritet eventualisht me marr mandatin e tretë për me i marr këto katër prej pesë vendimeve që i keni premtu, edhe i marrët në këtë mandatin 2.5, siç po ju referoheni. Faleminderit. Faleminderit Valbona për këtë pyetje. Së pari, në çdo vit, në bazë të ligjit për menaxhimin e financave publike, 31 dhjetori, më falni, 31 tetori është afati fundit për të miratuar ligjin në qeveri. Nuk jam i sigurt se kjo ka ndodhur në të kaluarën, mirë po kjo është e sigurt që ka ndodhur gjithmonë me neve. Çdo buxhet prej vitit 2021 për 2022 e kështu me radhë, kësaj radhe 2025 për 2026, ne e bëjmë në muajin tetor. Nga njëherë është 30 tetori, nga njëherë është 31 tetori, nga njëherë është edhe ndonjë ditë më herët, por nuk e bëjmë në shtator. Kjo bëhet në javën e fundit të tetorit. Dhe në këtë rast e kemi bërë me 31 tetor. Nesër fillon muaji para fundit i vitit. Prandaj kjo nuk është ndonjë risi pse po e bëjmë miratimin në mbledhjet e qeverisë propozim buxhetit për vitin 2026 në ditën e fundit të tetorit, sepse ligji për menaxhimin e financave publike kërkon një gjë të tillë. Sa i përket konsensusit, unë i thras logjikës dhe racionalitetit. Pra, konsensusi nënkupton logjikë ku. Vlejnë aspektet universale të menduarit dhe në anën tjetër racionalitetit, ku ne bashkarisht shpresoj që do të mund ta kemi një situatë ku në Kuvendin e Republikës, meqenëse kemi Kuvend të konstituuar, ky buxhet i rritur dhe i mirë do të kalojë në legjislaturën e nëntë, e cila tash e ka edhe shtëpinë e vet, Kuvendin e Republikës. Prandaj nuk kam armë tjetër për të arritur konsenzus përveç se logjikës dhe racionalitetit. Ndërkaq, pse nuk kemi pritur që këtë ta bëjmë më vonë, nëse 200.000 pensionistë, nëse 150.000 punëtorë që priten, që preken dhe pritet të ndikohen nga rritja e pagës minimale, nëse 400.000 fëmijë do të ishin dakord që ne këtë ta shtyjmë për më vonë, edhe unë do të isha dakord. Po jam i bindun që ata presin që prej momentit kur ka fol kryeministri, është e rëndësishme që një ditë e më parë të kalohet në realizimin e atyre, e kemi lexuar dhe rilexuar ligjin dhe kemi ardhur në përfundim që mund ta bëjmë. Rrjedhimisht nuk kemi pse e shtyjmë. A do të ishte më mirë si një qeveri me mandat fuqiplotë katërvjeçar në vijim? Sigurisht që do të ishte mirë. Por unë besoj që më mirë kështu edhe që vazhdojmë të jemi në qeveri në detyrë e që i morëm këto vendime të mira, sesa të themi që të presim për qeverinë e re, e cila nuk e di më është sivjet a vitin e ardhshëm, dhe vetëm atëherë do të mund t'i gëzoni këto që i premtoi kryeministri. Pra meqenëse është e mundur të bëhen gjëra të mira, duhet t'i bëjmë ato gjëra të mira. Pra, kur i realizojmë premtimet para kohe, unë nuk besoj që duhet të ketë ankesa. Nëse nuk mbahen premtimet, atëherë duhet të ketë ankesa. Dhe po u realizuan ato para kohe, për besë është mirë që të gëzohemi të gjithë bashkarisht dhe krejt në fund, me sa di unë, ministri Murati e di këtë gjë më mirë se unë natyrisht, asnjëherë ligji për ligji i buxhetit për vitin e ardhshëm nuk është miratuar në vitin e ardhshëm, le të themi kështu. Gjithmonë është bërë përbrenda vitit fiskal. Domethënë, ligji për buxhetin 2022 është miratuar në dhjetor të vitit 2021 në të dy leximet. Ai për vitin 2023 në vitin 2022, për vitin 2024 në vitin 2023, asnjëherë nuk e kemi kaluar një janarin me ligjin për buxhet. Natyrisht, qeveria ka kry punën në tetor. Mirë po edhe kuvendi e ka kry punën në dhjetor. Pra këso lloj stabiliteti dhe disipline institucionale nuk ka pas para neve. Ju e mbani mend shumë mirë, ka pas qeveri kur aplikonte atë formulën e 1/12-ës. Por, për sa jemi në qeverisje ne, unë kryeministër, e Hekuran Murati, ministri i Financave, në tetor e keni pas gjithmonë të miratuar mbledhjet qeverisë buxhetin për vitin e ardhshëm, ndërkaq në Kuvend të Republikës në dhjetor buxhetin e njëjtë për vitin e ardhshëm. Pra është stabilitet dhe disiplinë e paparë më herët. Po shpresoj që nuk do të jetë e papërsëritshme, sepse uroj që të vazhdojmë kësaj. Faleminderit Gallopeni nga Radio Dukagjini. Zotri Kurti, çështja e buxhetit për vitin e ardhshëm është diskutuar edhe në mbledhjen e djeshme të kryesisë, por që partitë politike nuk arritën që të krijojnë komisionet parlamentare, çka është esenciale ndoshta për çështjen e buxhetit dhe për procedura të tjera në punën e kuvendit. Si e keni menduar që do të tejkalohet kjo çështje dhe a do ta diskutonit çështjen e buxhetit dhe të çështjeve të tjera urgjente që ka Kosova në takimin e sotëm që e keni në ora 12 me presidenten? Dhe zotri Murati tek çështja e rritjes së pensioneve nga muaji nëntor. Pensionistët do t'i marrin me një nëntor pensionet me rritje apo në dhjetor të muajit nëntor? Së pari, takimin që do ta kemi në zyrën e presidentes, aty besoj që do të diskutohet tema për cilën jemi ftuar, e kjo është hapat e mëtutjeshëm, meqenëse në tentimin e parë nuk u arrit formimi i qeverisë së re. Dhe unë dua të shkoj me konstruktivitet dhe optimizëm aty. Nuk kam arritur ta ndjek nga afër mbledhjen e djeshme të kryesisë së Kuvendit, por mua më vjen mirë që deputetët e Republikës Kosovës të legjislaturës së nëntë tashmë kanë shtëpitë e tyre. Veçse kjo shtëpi duhet të funksionojë. Nuk mjafton ta kesh, duhet edhe të funksionojë, të operacionalizohet. Funksionimi i Kuvendit nënkupton formimin e komisioneve parlamentare. Unë nuk e kuptoj pse s'i formojnë komisionet parlamentare. Por edhe një herë po them, nuk kam argumente të tjera bindëse që janë jashtë logjikës ose racionalitetit, jashtë interesit publik dhe vlerave ligjore e kushtetuese që i ndajmë bashkë. Për pjesën tjetër, ministri Murati. Siç po besoj e dini, një ndryshim ndër tjera që kemi bërë sa u përket pensioneve ka qenë që edhe data e pagesës së pensioneve të bëhet në mes të muajit, pra në datën 15, kësisoj që familja të ketë likuiditet të vazhdueshëm, pra se çdokush mund të ketë fëmijë, pensionistë, të punësuar brenda familjes dhe përveç se pagat merren në fund të muajit, në mes të muajit pastaj vjen edhe pensioni, shtohet si likuiditet. Pra, pensionet merren me datën 15 nëntor apo cilado datë e punës që i bie ditë e punës dhe kësisoj pra zbatimi do të fillojë nga muaji nëntor. Pra 15 nëntor do të jetë hera e parë që marrin, pastaj 15 dhjetori do të jetë muaji i dytë e kështu me radhë. Faleminderit. Përshëndetje, Driton Sadiku prej ATV-s. Kryeministër, e përmendët te çështja e komisioneve parlamentare. Si besoni që është e mundur formimi i komisioneve parlamentare teksa nuk ka qeveri, pra nuk dihet kush është pozitë e kush është opozitë, kënd kanë me mbikëqyr këto komisione. Në ndërkohë që u përmend edhe pra buxheti për komunat që ka me u shqyrtu mandej kaloi në në qeveri dhe pritet me u shqyrtu në kuvend. A mendoni ju që është e ligjshme pra që të votohet në qeveri e mandej ju të çoni dorë edhe në kuvend, njëkohësisht si kabinet qeveritar, mandej edhe si deputet për të njëjtën çështje? Faleminderit. Sa i përket pyetjes së parë, më lejoni të them që unë besoj në Republikë demokratike dhe parlamentare të Kosovës, në të cilën qeveria varet nga Kuvendi e jo anasjelltas. Nuk duhet ta ndërtojmë me narrativa të gabueshme, jo demokratike varësinë e Kuvendit nga qeveria. Ta shohim një herë qeverinë, mandej formojmë komisionet parlamentare. Jo! Kuvendi duhet ta dëshmojë pavarësinë dhe dimensionin sovran të vet, si shtëpi e përfaqësuesve të popullit. Ata nuk do të duhej të varen nga ajo se kush është ministër i ardhshëm që ta përcaktojnë më pastaj përbërjen dhe udhëheqjen e Komisionit Parlamentar. Ne qeveria varemi nga Kuvendi, jo Kuvendi nga qeveria. Paradoksalisht, ata po vijnë në një kurth të ngritur prej vetë atyre në të cilën e përmbysin raportin qeveri-Kuvend. Në vend se qeveria të varet nga Kuvendi, po ndodh e kundërta. Ne jemi qeveri në detyrë, derisa të bëhet qeveria e re, e respektojmë në plotni dhe përpikëri ligjin mbi qeverinë. Kaq mund të them. Edhe sa i përket mbledhjeve e vendimeve që marrim këtu, po njëkohësisht edhe sa i përket sjelljes dhe veprimeve tona në Kuvendin e Republikës më në fund të konstituuar. Nëse mund të shtoj edhe diçka sa i përket komisioneve, pra Kuvendi parasheh katër komisione të përhershme, të cilat nuk varen nga funksioni pozitë-opozitë. Dhe vetëm këto katër mund të kryejnë punën pra që do të ishte e nevojshme për të kalu buxhetin apo edhe për të marrë vendime të tjera. Komisioni për mbikëqyrjen e AKI-së dhe Komisioni për mbikëqyrjen e financave publike që janë të rezervuar për opozitën mund edhe të mbesin vakant, sepse nuk janë të domosdoshëm pra për të trajtu këto çështje për të cilat po flasim sa i përket buxhetit. Edhe një gjë tjetër që po thuhet që komisionet parlamentare janë për ta mbikëqyrë qeverinë, pse duhet të ekzistojnë nëse nuk ka qeveri fuqiplotë të cilën do duhet ta mbikëqyrni. Kjo është e pasaktë, sepse komisionet parlamentare siç e dini mbikëqyrin edhe shumë më tepër se sa vetëm qeverinë. Pra qeveria dhe dikasteret qeveritare janë vetëm njëra formë e pushtetit të cilin Kuvendi e mbikëqyr. Janë gjykatat, janë institucionet e pavarura, janë ndërmarrjet publike, pra ka shumë e shumë funksione të tjera të cilat është e nevojshme që Kuvendi përmes komisioneve parlamentare t'i mbikëqyr dhe t'i të, të sigurohet që gjithçka shkon në përputhje me ligjin. Sa i përket buxhetit për komunat, pra, edhe votës, siç e thash, ne jemi normalisht në një situatë e cila normalisht nuk është paraparë si situatë e rregullt. Pra do duhej të kishim qeveri tashmë, që nga data 15 prill kur është konstitu kuvendi, do duhej të kishim kuvendin e konstituar në pak ditë, po të mos zvarritej nga opozita dhe të mos bllokohej çdo hap. përgjatë rrugës dhe do duhej të kishim edhe një qeveri që prodhohet nga një rezultat zgjedhor. Mirëpo ajo çfarë po shohim, kryesisht nga subjektet opozitare, është tentimi për krijimin e një krize artificiale, pra duke thënë se s'mund të votohet buxheti dhe mund të përfundon shteti pa paga, gjë që nuk është e vërtetë, sepse vetëm nëse ka vullnet politik, kjo çështje arrihet. Por, me synimin që kanë, pra, që po supozoj kanë ta krijojnë një krizë artificiale, kjo pastaj sipas tyre do të mund të përdorej për alibi për të bërë ndonjë veprim që përndryshe do të mund të kishte edhe kosto politike për ta. Pra nëse ata vendosen përballë një situate që s'e patëm çare, sepse pat një krizë të cilën ata vetë po tentojnë ta shkaktojnë, duke mos marrë pjesë në votim të buxhetit, atëherë ky do të ishte arsyetimi perfekt pra për të marrë edhe vendime të gabuara, të cilat në kushte normale do të kishin kosto politike. Sa i përket buxhetit për komunat, ta zëmë. Kush do ta kontestojë nëse ne themi që duhet të votohet? Pra nëse deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje e mbështesin, e votojnë dhe do të ishin edhe deputetët e subjekteve tjera, pra buxheti i Komunës Prishtinës nuk është i asnjë subjekti politik, është i qytetarëve të Komunës Prishtinës. Pse këtë buxhet të mos e votojë Parlamenti? Dhe në mënyrë që Komuna e Prishtinës t'i ketë mjetet e vitit 2025 në dispozicion. Kush na qenka bllokuesi tash? Do thonë, kjo e determinon, kjo e përcakton se kush ka synim realisht që Prishtina, pra Komuna e Prishtinës, kryeqyteti, të mos e ketë buxhetin e vitit 2025. Kanë mundur, pra ta konstituojnë kuvendin më herët, nuk është bërë, e kanë zvarritur, po tash që kemi kuvend, pse të mos miratohet buxheti? Pse qytetarët e Komunës Prishtinës duhet të vazhdojnë, pra të operojnë me buxhet të vitit 2024, apo ndoshta kjo po përdoret vetëm sa për ta sulmu qeverinë, për të thonë që qeveria po na bllokon, ku në fakt nuk është e vërtetë. Ja ku e kanë ligjin, le ta marrin buxhetin e vitit 2025, le ta përfshijnë në ligjin e buxhetit vjetor 2025 dhe komuna brenda 72 orëve mund ta ketë buxhetin në fuqi për vitin 2025, nëse kuvendi i kryen detyrat e veta. Pra kjo është situata në të cilën gjendemi. Është një tentativë për të krijuar një krizë artificiale e cila vetëm duhet vullnet politik të tejkalohet. Faleminderit. Kryeministër, meqenëse shumica e pyetjeve për temën u parashtruan këtu nga kolegët, e kam një pyetje për zgjedhjet lokale. Pse nuk e keni problem me bashkëpunu me Partinë Demokratike të Kosovës në nivel lokal, pasi që e pamë dje që në komunën e Dragashit keni lidhë koalicion si Vetëvendosje, ndërkaq PDK-ja është partia e vetme shqiptare të cilën e keni përjashtu prej koalicionit për zgjedhje nacionale, ashtu siç kanë deklaruar shumica e deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje. Përbrenda Partisë Demokratike të Kosovës ka një heterogjenitet më të madh se sa që mendohet dhe kjo është shprehur në disa komuna. Njëra prej tyre është komuna e Sharrit Dragashit dhe ne atje kemi bërë një dakordim për shkak se jemi të interesuar për ndryshim. Por nuk besoj që mund ta vëmë shenjën e barazisë midis orientimit në nivelin shtetëror e nacional që ka ajo parti dhe degëve të veçanta me kontekstet e caktuara sociopolitike atje, në kushtet e një heterogjeniteti më të madh se asnjëherë më parë që ka pas kjo parti politike. Mua më vjen keq se më duhet të shkoj, sepse tash kam një takim në orën 11, por ndoshta për dy pyetjet e fundit mund t'ju përgjigjet ministri Murati. Përshëndetje, Valjeta Shala, gazetare nga Radio Televizioni i Kosovës. Ministër, a ki mundësi të na sqaroni fillimisht do thotë sa i përket rritjes së vlerës, a parashihet me projekt buxhetin rritja vlerës së koeficientit për paga apo mbi mbi atë të përvojës dhe një tjetër pyetje që është po besoj shumë me rëndësi për transmetuesin publik, çfarë masa priteni që të merrni për të siguruar pagat e punëtorëve? A do të ofrohet ndoshta ndonjë linjë kreditore siç ka ndodhur edhe muajt e fundit apo çfarë parashihni për të siguruar pagat e tyre? Faleminderit. Sa i përket çështjes së pagave në sektorin publik, po besoj kryeministri e sqaroi edhe gjatë fjalës hyrëse, por edhe tani, që ndryshimi që do të ketë, pra për punonjësit e sektorit publik, do të jetë fillimi i zbatimit të rritjes së pagës bazë sipas përvojës punës me vlerën prej 0,5% të shumës për aq vite përvojë pune sa ka secili i punësuar. e cila deri më tani pra është 0.25% për 15 vitet e para. Pra ky është ndryshimi i parë që përbën një rritje për secilin punonjës varësisht nga përvoja e punës. Rritja tjetër, pra që nënkupton nëse marrim të ardhurat vjetore, është edhe paga e 13 apo fillimi i zbatimit të pagës së 13 për gjithë punonjësit në sektorin publik që kanë së paku 12 muaj që punojnë në sektorin publik. Ndërkaq, sa i përket çështjes së pagave apo financimit të RTK-së, po besoj siç e dini, Kuvendi është përgjegjës dhe e mbikëqyr RTK-në, por edhe ia miraton buxhetin. Në ligjin për ndarje buxhetore, buxheti i RTK-së ekziston, por kushtëzimi në atë ligj, siç e dini, është që duhet të ketë miratim nga Komisioni Parlamentar përkatës për buxhet dhe financa. Para tre muajve, nëse nuk gaboj, ka qenë situata kur në mungesë të një kuvendi të konstituuar, ne si qeveri na është dashur të ndërhyjmë dhe të improvizojmë një zgjidhje, pra duke ofruar një kredi afatshkurt likuiditeti sa për ta tejkaluar sfidën deri në konstituimin e kuvendit. Pra ajo kredi parashihet që të kthehet. Problemi qëndron në faktin që tash kemi kuvend të konstituuar. Në fakt, S'është problem, situata ka ndryshuar, Kuvendi është i konstituuar dhe i takon Kuvendit, pra që ta miratojë alokimin e pjesës së dytë të buxhetit të RTK-së, që fillimisht edhe të shlyhet pra kredia afatshkurtë që ka qenë e përkohshme, por në anën tjetër me pjesën e mbetur të buxhetit të vazhdohet operimi i rregullt dhe të paguhen pagat. Nuk mund të hyjmë edhe një herë në një procedurë të tillë të huadhënies, sepse kjo do të nënkuptonte që borxhi veç sa do të rritej dhe kur kalojmë në vitin e ardhshëm fiskal dhe mjetet që janë të alokuara sivjet skadojnë, kjo i bjen që pastaj huadhënia do duhej të shlyhej nga buxheti i ardhshëm e që fare pak do të mbetej pastaj për operim në vitin e ardhshëm. Kjo do ta fuste RTK-në në një cikël të papërballueshëm të vështirësive dhe problemeve financiare. Pra do duhej Kuvendi, i cili tash është i konstituuar, ta kryejë detyrën e vet. Pra subjektet politike që përfaqësohen në Kuvend përmes deputetëve të tyre nuk kanë asnjë arsye pse të mos i formojnë komisionet parlamentare. Krejt çka duhet, dhe ju e patë dje kishte një mbledhje të Kryesisë së Kuvendit, kryetari Basha e deklaroi vullnetin e tij që të thirrte edhe seancë të jashtëzakonshme. Pra, Krejt çka duhet është dakordimi në kryesi për të proceduar tutje me përzgjedhjen e komisioneve parlamentare, mund të formohen edhe vetëm një pjesë e komisioneve, jo të gjitha, dhe ato komisione të votohen në një seancë që thirret nga kryetari i Kuvendit dhe pastaj të nesërmen apo edhe ditën e njëjtë, qoftë nevoja, mund të thirret një mbledhje, raportim i RTK-së para Komisionit për Buxhet dhe Financa, miratohet dhe të njëjtën ditë mund të vijë te ekzekutimi nga thesari i mjeteve të mbetura. Pra është çështje orësh, vetëm a ka vullnet politik nga partitë opozitare. Faleminderit. Antigoni Sufi, gazetare në Kallxo.com. Ministër, e kam një pyetje në lidhje me planin e rritjes. Përpos këtyre pjesëve tjera buxhetore, Kosova po rrezikon me hup edhe një pjesë të milionave nga plani i rritjes, që në bazë të vlerësimeve munden me qenë të vitit 2024 dhe të vitit 2025. Qysh keni me ja bo që Kosova mos me i hup këto miliona që janë kogja shumë e sidomos janë më shumë në infrastrukturë dhe në mjedis. Tash, mjetet mund të vonohen, por aktualisht nuk nuk ka ndonjë rrezik të humbjes në afatshkurt. Momentin kur bëhen dy vite prej se vit, mjetet janë vënë në dispozicion me sa di, nëse më kujtohet sakt, është që mund të rialokohen pastaj te një shtet tjetër, nëse shteti përkatës nuk i shfrytëzon prej momentit që janë vënë në dispozicion. Ende kemi kohë. Normalisht që vonesat në pranimin e këtyre mjeteve janë kosto oportune për ekonominë e vendit, për buxhetin e shtetit, sepse sa më shumë likuiditet që ka ekonomia, mund të ketë edhe më shumë mbështetje për bizneset, për familjet, për gjithë ekonominë e vendit. Se si do të veprohet tutje, ka edhe këtu mënyra se si të shkohet tutje, pra përmes një sponsorizimi qoftë nevoja, sepse ligji e parasheh që qeveria në detyrë nuk mund të procedojë apo të iniciojë marrëveshje ndërkombëtare që kërkojnë ratifikimin në Kuvend, por në konsultim me subjekte tjera politike krejt çka duhet është të ketë vullnet politik dhe zgjidhja gjindet. Pra ne mund të dakordohemi që kjo është zgjidhja përpara, ky është konsenzusi, mund të ketë edhe nismë ligjore, pra projektligj për ratifikim nga vetë deputetët e Kuvendit, nuk di që është bërë ndonjëherë më parë, por meqë jemi në situata të jashtëzakonshme, duhet të kërkojmë edhe zgjidhje të jashtëzakonshme dhe një gjë e tillë do të mund të bëhej. Por, edhe një herë, për këtë duhet vullnet politik. Fatkeqësisht, ne edhe kur kemi qenë, pra me institucione fuqiplota, qoftë Kuvendi, qoftë Qeveria, në të kaluarën e kemi pa që shpeshherë opozita marrëveshjet ndërkombëtare ka refuzu t'i mbështesë, sepse për atë duhen 2/3 apo 80 vota. Por shpresoj dhe uroj që të gjejnë, pra, vullnetin e mirë politik që të pajtohen, të ketë një konsensus dhe të ecin përpara. Faleminderit. Faleminderit shumë, mirupafshim herën e radhës.